Falas terapi diagnostike për të gjithë ju që jeni të interesuar të mësoni pse ju ndodhin shumë gjëra kohët e fundit. Ndiheni të bllokuar, ndiheni të lodhur, ndiheni sikur bëni shumë përpjekje dhe asgjë nuk ju shkon në vijë. Ditën e enjte, nesër, në orën 8 në darkë me orën e Shqipërisë, ndërmjet platformës Zoom, ju ftoj të gjithëve të merrni pjesë në këtë takim falas dhe në këtë terapi ju pyesni për të gjitha ato që ju shqetësojnë këto kohët e fundit dhe unë do t'ju përgjigjem. Dhe në të njëjtën kohë do t'ju them që çfarë pikërisht të bëni që ju të zhbllokoni energjinë tuaj dhe të zhbllokoni çdo bllokim që keni. Në qoftë se dëshiron, merr pjesë, është falas, kërko link tek numri 0030 699 321 46 37. Me mesazh më kërko link dhe më shkruaj cila pjesë e jetës tënde në këto momente është e bllokuar, e dashurisë, e pasurisë, e qetësisë, partneriteti, bollëku. Çfarë pikërisht ndjen ti? Dhe kërkohet në Telegram, në WhatsApp dhe në Viber. Deri nesër, ju uroj të keni një ditë të bukur dhe qëndroni në qetësinë tuaj, në energjinë tuaj, sepse aty fshihet çdo gjë. Ju dua shumë dhe ju mirëpres.